Pastrimi i fytyrës është një proces i cili mund të shkaktoj probleme për shëndetin e lëkurës. Gjatë pastrimit të saj, gabimet më të shpeshta që ne bëjmë janë. Pastrimi i shpesht. Është e mjaftueshëm që fytyrat e lahet një herë në ditë. Çdo gjë më shumë mund të iritoj lëkurën dhe do të arrijet efekti kundërt, duke bërë që lëkura të bëhet edhe më e ndyshme. Temperatura e ujit. Uji ngrohtë haporet e lëkurës dhe uji i ftohtë i mbyll ato. Temperatura e dhomës së gjumit gjatë natës është më e rëndësishme nga sa mendohet. Gjatë verës është mirë të tregohet kujdes ndaj erës dhe të flihet me dritare hapur, por edhe gjatë dimrit. Rregullimi i termostatit mund të bëjë një diferencë të madhe për shëndetin tonë. Sipas ekspertëve, temperatura optimale gjatë natës duhet të jetë mes 15 dhe 19 gradëve. Kjo nuk është një gjendje termike nga më të ftohtat, në të cilët ne mund të mbysim kokën poshtë organit. Për më tepër në këtë mënyrë, trupi ynë qëndron në formë të mirë. Para së gjithash, nëse do të flenë një dhomë të ftohtë, do të ulim ndjeshën rrezikun e problemeve të lidhura me metabolizmin, mes të cilëve edhe atë të diabetit. Ndërkohë, fjetja në të ftohtë ju lejon njerëzve që të djegin më shumë kalori se sa gjatë ditës. Një avantazh tjetër i të ftohtit është se do të dukeni më të rinj. Mbajtja e dhomës në temperaturën deri në 19 gradë e detyron trupin që të qetësohet apo ngrohet natyralisht përmes gjumit dhe melatoninës. Avantazhi i fundit i fjetjes në një ambient të ftohtë është thjesht të lodhemi më pak për të na zërë gjumi. Kjo sepse klima më e ftohtë e ndihmon trupin që të arrijë më shpejt temperaturën ideale të gjumit.